Eudhu billahi mine shejtani rraxhim. Bismillahi rrahmani rrahim. Elhamdulillah. Hamd al-kamilin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammedin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E falënderojmë Allahun Suprem. Kurse paqja qoftë mbi Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, takohemi sërish në ligjëratat tona të radhës në serinë e komentimit të ajeteve kuranore, me ju unë vëllai juaj Imam Arbër Berisha, na gjeni në gjitha rrjetet sociale, po ashtu dhe në Multi Muslims Channel në YouTube. Ju kisha sugjeru dhe kërku që t'i downloadoni këto video, audio video ligjërata, të komentimit të ajeteve kuranore dhe t'i shpërndani në CD-ja, DVD-ja, DVD-ja, t'i shpërndani kudo nëpër internet, nëpër wall-et e juaja, nëpër profilet e juaja, t'ju bëni share, Zoti ju shpërbleftë me xhenet. Kemi ardhur tek ajeti 158 me radhë i surës Ali Imran ku thotë i Madhërishmi Wala wala in muttum au kutiltum i au kutiltum la ila Allahi tuhsharun. Po dhe nëse vdiqët në shtrat ose u vratë, patjetër do të tuboheni te Allahu. Pra, edhe nëse vdisni normal vdekje normale në shtrat, sikur vdes njeriu, apo edhe nëse vriteni në luftë, prap keni mu tubu te Allahi dhe keni mu gjyku para Allahut, inna Allah seriul hisab, sa gjykatës i mirë është Allahu, Sa i drejtë është Allahu, Zoti i universit, Zoti i cili ka krijuar çdo gjallesë që e shohim dhe nuk e shohim. Pastaj vazhdon ajeti 159 me radhë. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha al-qalbi la nafadhu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawwirhum fil amri fa idha fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Të ishe i butë ndaj tyre ngase Allahu të dhuroi mëshirë. E sikur të ishe i vrazhdë e zemërfortë, ata do të shkapërdredheshin prej teje. Andaj ti falju atyre dhe kërko ndjesë për ta, e konsultohu me ta në të gjitha çështjet, e kur të vendosësh atëherë mbështetu në Allahun, se Allahu i, i do ata që i mbështeten pra. I mbështeten Allahut pra, i binden, sepse inna Allahe yuhibbul mutawakkilin. Pra Allahu i don ata cilët i mbështeten atij qofshin fal dhe kërkojnë mbrojtje vetëm prej tij, pra i mbështeten të madhit Allah subhanahu wa taala dhe i binden vetëm atij qofshin fal. Dhe besojnë se një ditë do dalin para tij dhe të japin llogari për çdo gjë, andaj njeriu duhet të kujdeset që në këtë botë, në këtë dunja pra ta kultivojë farën e mirë dhe ta mbjell farën e mirë siç thot pejgamberi alayhi salatu wassalam El kelimetu tajibetu sadeka. Pra, fjala e mirë është sadak, qoftë edhe me një fjalë të mirë apo një veprim të mirë apo një angazhim përpjekje për ndryshim në të mirë. Dhe thot ti ishe i butë ndaj tyre ngase Allahu të dhuroi mëshirë. Është fjala pra për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Dhe këtu kemi të bëjmë pra me betejën e Uhudit. Ju na e tregum shumë mirë radhën e kalume se beteja e Uhudit ka qenë një betejë me të vërtetë të cilën pra kishte pej palës që anun pej plaçkës luftës dhe sigurisht pra Muhamedi alayhi salatu wassalam nuk ju bërtiti as nuk ishte i dhunshëm ndaj tyre, por e luti Allahun që t'i falë ata dhe t'i kthejë ka e vërteta. Sepse ata i kalun kufit edhe thyn rregulloren që ishte përcaktuar pej anës Allahut të dërguarit dhe prijsave pej tyre, sepse Zoti thot në Kuranin famëlartë, Ja ejuhalledhina amanu atiu Allahe wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. O ju të cilët keni besuar, bindjuni Allahut, bindjuni të dërguarit dhe prijsave pej jush. Dhe ata thyn këtë rregullore, por po thot Allahu në Kuran ti ishe i butë ndaj tyre, sepse Allahu të ka dhënë mëshirë. Prandaj Muhamedi alejhi salatu ves selam erdhi si mëshirë për mbarë njerëzimin, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Pra sigurisht se po të ishe zemërfort, ata do të shkapërdredheshin prej teje. Pra ky din ka rregull, ka mësime të forta. Dhe duhet me ditë me matuni, me qetësi, me butësi se si m'u sjell me njeriun edhe kur ai bën gjëra të ndalueshme, duhet me ditë pra metodologjinë e punës se si me reagu në kësi raste që mos me nxjerr komplet pra ose mos me thy edhe m'u bo armik i yni. Pastaj vazhdon ajeti kuranor dhe thot In yansur in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Nëse Allahu dëshiron t'ju ndihmojë, s'ka kush që mund t'ju mposhtë. E nëse Ai ju lë pa ndihmë, atëherë kush është ai pas tij që do t'ju ndihmojë? Pra vetëm Allahut le t'i mbështeten mu'mininat, pra besimtarët. Pra, nëse Allahu dëshiron me ju ndihmu, ai ju ndihmon. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kur Allahu dëshiron për një çështje, i thot asaj bëhu dhe ajo bëhet me ndihmën e Allahut. Pra nëse Allahu dëshiron me ju ndihmu, s'ka S'ka forcë as fuqi tjetër ma të madhe se fuqia e Allahut. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Dhe askush nuk mundet me ju mposht. Dhe nëse ai ju le pa ndihmë, atëherë keni me marrë fund, keni me ra në humnerë. Pra Allahut t'i mbështeten vetëm pra besimtarët. Pra vetëm ata të cilët i mbështeten Allahut, ata do të ngadhnjejnë drejt fitores. Falyatawakkalil mu'minun, pra, besimtarët t'i mbështeten fuqimisht Allahut dhe suksesi është në dorë të Allahut. Pastaj vazhdon ajeti 161 me radhë, "Wa ma kana lin-nabiyyin an yagulla wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah." Thumma tawaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Asnjë pejgamberi nuk i takoi të bëjë hile dhe kush bën hile për ndarjen e plaçkës së luftës, ai në ditën e Kiametit vjen i ngarku me atë që ka ba. Pastaj secilit njeri i jepet ajo që ka fitu, duke mos ju bë padrejt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot në një transmetim, në një hadith thot Kush bën hile s'është prej nesh. Dhe absolutisht që hilacakin nuk do ta shijojë, pra kënaqësinë e xhenetit, sepse Allahu nuk i don popullin e korruptuar dhe të padrejtë. Prandaj mos bëni hile thot ndarjen e plaçkës luftës, sepse në ditën e Kiametit do të vini të ngarkuar me atë që keni ba, pastaj secilit njeri I jepet ajo që ka fitu. Ke fitu të mirën, Allahu ta jep të mirën. Ke fitu të keqen, Allahu ta dhuron të keqen, ta jep pra xhenemin. Dhe sigurisht pra, mos u bëj pa drejt. La ilaha illallah. Mos u bëj pa drejt. Kjo do të jetë motoja e një ligjërimi tim shumë shpejt inshallah. Mos u bëni pa drejt. Mos ja thyj zemrën tjetrit. Mos e nënçmo tjetrin, mos ja han hakun tjetrit, mos luaj me nderin e motrave muslimane, mos luaj me nderin e grave, fëmijëve, mos luaj me drejtësinë dhe hakun e tjetrit, mos i hin hak tjetrit, mos luaj me punëtorin, paguja hakun përpara ju tërë djersa në trup. E shumë e shumë tjera pra Allahu nuk i don dhalimint pra inna Allaha la yuhibbu dhalimin Allahu nuk i don njerëzit zullumqarë të padrejtë. Pra, mos u bëni të padrejtë. E femen ittebe'a ridwan Allah, kemen ba'a bi sekhatin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. A është i njëjtë ai që iu bind Allahut dhe kërkoi kënaqësinë e Tij, pra Ridwan Allah, si ai që tërhoqi kundër vetes hidhërim të madh nga Allahu dhe e ardhmja e tij është Xhehenemi që është përfundim shumë i keq. Pra, përfundim shumë i keq, shumë i rëndë është ky përfundim. Pra nuk është i njëjtë ai që luftoi dhe u bind dhe kërkoi kënaqësinë e Zotit, sesa ai që non stop pra është duke tërhjek kundër vetes hidhrimin e madh nga Allahu. Pse hidhrimin e madh nga Allahu? Imagjinoni një njeri që tërë jetën e tij ka çu në alkool, në drogë, prostitucion, amoralitet, zina. Tanë jetën e tij ka adhuru varreza, statuja, i ka votu statujat, i ka votu varrezat, i, i ka mbështet ata. Dhe kush i mbështet ata, është me ta, thotë Allahu në Kur'an. Dhe tërë jetën e tij ka bërë të zi e terr. Dhe ky është mu ai personi që tërhoqi kundër vetes hidhrim të madh nga ana e Allahut. Dhe e ardhmja e tij, pra është xhehenemi. Prandaj, o njeri, të drejtohem ty me këto fjalë. Kthehu sa më parë në anijen e shpresës, në anijen e fitores, në anijen e suksesit, në anijen e begative të Allahut, në anijen e xhennetit, që të çon në xhennet, në rrugën e drejtë. Pra sa përfundim i keq, prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam thoshte ja Allah më bëj përfundimin e mirë dhe në çastet e fundit thoshte la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah inna lil maut sakarat nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje o Allah me të vërtetë vdekja ka përjetime të mëdha andaj lusim Allahun që përfundimin të na e bëjë prej të mirëve sa fun, se fundi u takon të mirëve me përfundim të mirë. Pastaj vjen ajeti i 163 me radhë. Dhe thot: Hum derexhatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Ata kanë dallim tek Allahu. E Allahu sheh shumë mirë atë që veprojnë. Pra, ata janë dallum tek Allahu se Allahu e sheh veprimin e tyre. E sheh kur është puna e sinqertë, e sheh kur është puna munafike, e sheh kur është puna për hir të madhërisë së Allahut, e sheh kur është puna për dunja. Pra, Allahu i sheh të gjitha veprimtaritë e tyre, sa gjykatës dhe sa i drejtë është Allahu. Pastaj vazhdon më tutje ajeti 164 me radhë dhe thot Lekad men Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Është e vërtetë se Allahu u dha dhuratë të madhe besimtarëve, kur ndër ta nga mesi i tyre dërgoi të dërguar, që atyre t'u lexojë shpalljen e Tij, t'i pastrojë ata, t'ua mësojë Kuranin dhe Sheriatin, edhe pse më parë ata ishin krejtësisht të humbur. Pra, gjëja më e mrekullueshme ma se Allahu nuk ka lanë popull pa dërgu pejgamber. Dhe u dha dhuratë të madhe shumë besimtarëve. që është udhëzimi hidajeti. Edhe këtë udhëzim besimtari e kërkon edhe në namaz 5 herë në ditë thot ihdina siratal mustaqim. Udhëzom, përforcom, forcom në udhë drejt, o Zoti im. Pra lutje e fuqishme kjo e besimtarit e mu'minit. Pra dërgoi të dërgum që të lexojnë shpalljet e tij, t'i pastrojë ata e t'ua mësojë Kuranin, sheriatin, pra dispozitat islame. Kjo pra është Wa dhalike dinul kajime, ky është dini i qartë, i pastërt. Prandaj, edhe pse ata, pra, më parë ishin krejtësisht humbur. Pse nuk ishin më parë të humbur me kasta? 360 statuja i kanë adhuru. Pse na, a nuk janë këtë pjesën që thot wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Edhe pse ata më parë ishin krejtësisht të humun. Po normal se ishin të humun. Sepse kishin ra në idhujtari të thellë, 360 idhuj. Në Meke bëhej adhurim Walat wal Uzza. Hubeli, ju e dini, kam shkruar edhe në librin tim Islami në fokus, analiza dhe studime, ë nga unë Imam Arbër Berisha, e gjeni atë libër. ë kanë adhuru Hubelin, e ja kanë ju ka thyer njëni krah, ja kanë maru krahin prej dukatit. Ja kanë ndreq edhe kanë adhuru statuja, Sikur sot shekullin 21. Edhe sot ka njerëz që adhurojnë statuja, fotografi, hyjnesha, fotografi, varreza, etj, etj, gjana, Zot runa. Shirk i madh, padrejtësi e madhe ndaj vetes. Pastaj thot i madhërishmi Allah, E walamma asabetkum musibetun kad esa, esab, esabtum mithl, mithleha mithlejha kultum anna hadha kul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. E kur juve u goditi një dështim, pra është fjala pra për betejën e Uhudit, për luftën e Uhudit, e që ju patët dhënë atë dyfish armikut, pra në betejën e Bedrit, dhat, that, that prej nga kjo, thuaj, ajo është nga vetë ju. S'ka dyshim se Allahu është plotfuqishëm për çdo send. Pra, në betejën e Uhudit thanë, pse kështu na ndodhi? Prej nga kjo? E Allahu po ju përgjigjet dhe thot, ajo është nga vetë ju. Pra Allahu nuk i bën padrejt askujt. Pse i kalut vijat? Pse i kalut kufit? Pse nuk zbatut urdhrin e Muhammedit alayhi salatu wassalam? Urdhrin e Allahut mas pari se Muhammedi nuk flet nga vetja e tij, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai Muhammedi alayhi salatu wassalam nuk flet nga vetja e tij, as përpjetë në hava, por përveç asaj që është inspiruar nga ana e Allahut. Pastaj vazhdon pra ajeti kuranor 166 i surës Al Imran, "Wa ma asabakum yawm yawma taqal jam'ani fa bi idhnillah wa liya'lama al-mu'minin." Ajo që ju goditi juve ditën e ballafaqimit të dy grupeve, besimtar e idhujtar, ishte me lejen e Allahut për t'u dalluar besimtarët e sinqertë. Përveç kësaj, në bete në luftën e Uhudit ishte për m'u dallu pra të sinqertit dhe ata të cilët nuk janë të sinqertë pra në luftë. Dhe Allahu i sprovon besimtarët. Sepse thot Zoti në Kur'an famëlartë, a mendun ata të cilët thanë besum, pran edhe pastaj nuk do të sprovohen se a janë me të vërtetë të qëndrueshëm besimin ndaj Allahut me sinqeritet. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Pra ata nuk janë të, të urdhëruar për tjetër veçse ta adhurojnë Allahun me sinqeritet. Pastaj vazhdon ajeti 167 me radhë dhe thot wa liya'lama alladhina nafaku wa qila lahum ta'alu qad Qatilu fi sabilillah aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan la taba'nakum hum lil kufri yawma'idhin aqrabu min minhum li iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Dhe për t'u ditur ata që ishin hipokritë e atyre u është thënë, Ejani e luftoni rrugën e Allahut ose mbroni veten. E ata thanë, Sikur të dinim se do të luftohej, ne do të vinim pas jush. Në atë moment, ata ishin më afër mosbesimit se besimit. Flisnin me gojët e tyre atë që nuk e kishin në zemrat e tyre, po Allahu di më së miri për atë që e fshehin. Pra, Me gojë folnin diçka tjetër, po në zemër kishin diçka tjetër. Pra kjo ishte hipokrizi e qartë. Por elhamdulillah Allahu e din çka njerëzit mshefin në natën e zezë, në gurin e zi, milingona e zezë. Pra gjitha këto. dihet dhe Allahu është i mirënjohur për planet e tyre dhe e din çka mbajnë zemrat e tyre dhe çka fshehin njerëzit. Pastaj vazhdon ajeti 168 me radhë dhe thotë Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma kutilu kul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Dhe ata që nuk luftuan dhe atyre të vetëve u thanë, Sikur të na dëgjonin neve e të ktheheshin siç u kthyem ne, nuk do të mbyteshin. Thuaj, Largoni pra vdekjen prej vetes suaj nëse jeni të sigurt çka thoni. Subhanallah pra, m'u çudit me këta njerëz të cilët flisnin kështu, kur nuk e dinë ata se a kanë garancën se në atë moment ndoshta do t'i zërë vdekja. Pra ata që nuk luftuan u thanë atyne të vetëve, sikur të na kishin dëgju ne, mirë kishe bo, siç u kthyem na, e mos m'u myt ju. E pra, Allahu thot thuju atyne, nëse jeni të zot pra, edhe kaq kapadai në veten e juj, largone vdekjen prej vetes tuj. Nëse jeni të sigurt çka e thoni këtë gjë. Pra nëse ju po i thoni këtyne na shkumë e pshtumë u kthym e ju e mbyt veten se shkut në luftë, atëherë thuju këtyne, përgjigju këtyne dhe thuju a jeni të sigurt ju si e largoni vdekjen prej vetes juj? Jo, s'jeni të sigurt sepse gjithë do të vdesni. Gjithë do të ktheheni Allahut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe tek Zoti kemi kthimin. Dikush ma shpejt, dikush ma herët, dikush ma vonë, por gjithë do të kthehemi tek Allahu. Andaj kjo ja u stopon atë hipokrizinë e tyre dhe atë që donin t'i ftohnin besimtarët në këtë luftë të drejtë që urdhëronte Allahu dhe i dërguari i tij. Pastaj vazhdon pra ajeti i 169 që ja u vendos atyne një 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 një, një aprekat, pra një vulë të fuqishme dhe ju thot atyne Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Kurrsesi të mos mendoni se janë të vdekur ata që ranë dëshmorë në rrugën e Allahut. Përkundrazi ata janë gjallë duke u ushqyer te Zoti i tyre. Po ashtu është dhe një ajet tjetër kuranor në surën El-Bekare, "Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahyaun walakin la tash'urun." Mos thuni pra për ata se janë të vdekur kurrsesi, por ata janë gjallë, por ju nuk e kuptoni gjallërinë e tyre. Por ata janë të gjallë duke u ushqyer te Zoti i tyre. Këta janë shehidat, këta janë ata të cilët kanë luftuar për ngritjen e fjalës së Allahut dhe në kohën kur ka qenë kalifati dhe në momentet kur mbrohet shtëpia jote, vatani jot, familja jote, pasuria jote, nderi jot, dinjiteti jot si musliman. Dhe sigurisht pra, mos mendoni se këta janë të vdek, po këta janë dëshmorë në rrugën e Zotit dhe janë gjallë dhe Allahu i ushqen ata, i furnizon ata. Po ju nuk e kuptoni këtë. këtë. Prandaj pra gjitha këto janë pej mirësive të Zotit që robt krijesat e Allahut vetëm ata të cilët janë ulil elbab i, i kanë frikë Allahut dhe ju binden këtyre ndodhive dhe i kuptojnë se këto janë janë vetëm se prej Allahut. Pastaj vazhdon ajeti 170 me radhë pra. Thot Farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim ala khawfun alejhim wa lahum yahzanun. Janë të gëzuar me atë që u dha Allahu nga të mirat e Tij edhe atyre që kanë mbetur ende pa iu bashkuar radhëve të tyre. U marrin myzhde, se për ta nuk ka as frikë dhe as që kanë pse të brengosen. Pra ata që iu bashkuan radhëve këtyre muxhahidave, besimtarëve të vërtetë, ata ju marrin myzhde dhe s'kanë pse brengosen dhe të frikësohen se janë në udhë të drejtë dhe janë tu luftu për diçka madhështore për fjalën e Zotit që me mbizotru sheriati islam në tokë dhe fjala la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Luftë e vërtetë, jo luftë fallso. Luftë të cilën e urdhëronte Allahu dhe i dërgumi i tij. Prandaj kjo ka qenë luftë reale, jo luftë spekulatorësh dhe luftë për interesa të karrikeve të politikanëve apo luftë për interesat njerëzore dhe për të mos mbizotëruar ligji i Allahut. Por ligji i tagutit, ligji i lanetullahit, shejtanit mallkum. Pastaj vazhdon pra ajeti 171 me radhë dhe thotë Jestebshirune bi ni'metin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin. Ata janë të gëzuar me begati e dhurata që ua dha Allahu, e s'ka dyshim se Allahu nuk ua humb shpërblimin besimtarëve. Pra ju ka dhënë Allahu shumë të mira, begati të panumërta. E Allahu nuk ia humb shpërblimin mu'minit, besimtarit. Alladhina alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum ma asabahum al-qarhu. Lilledhine ahsenu minhum wattakau ajrun adhim. Pra, të cilët edhe pasi i goditi plaga iu përgjigjën Allahut dhe të dërgumit, e për ata prej tyre që bënë mirë dhe u rujtën, është një shpërblim shumë i madh. Edhe pse të plagosun, edhe pse të lodhun e të raskapitun ata prapë iu përgjigjën urdhrave të Allahut dhe të dërgumit. Ju bindën Allahut dhe të dërguarit dhe prijësave prej tyre. E prandaj Allahu i don këta rob dhe për ta do të pasojë një shpërblim madhështor. Elle, pastaj vazhdon ajeti 173 me radhë pra i surës Ali Imran. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum Fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. E atyre shokëve të Pejgamberit, Resulullahit sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, që dikush u tha, Populli, idhujtarët, është tubuar t'ju sulmojë, pra kini frikë. Ajo vetëm ua shtoi edhe më shumë besimin e thanë, Neve na mjafton që kemi Allahun, Ai është mbrojtësi më i mirë. Pra, këta kishte dikush prej këtyre një mase aty dhe ju, në, ju tha populli idhujtar është tubu me ju sulmu pra me ka dasht pra dhe ky grup ka dasht me nxit diçka me i friksu besimtarët se kini kujdes se këta janë një popull idhujtar i madh e janë mbledh me ju sulmu juve edhe me shti panik dhe frikë. Mirëpo përkundrazi, ajo ua ka shtu ma shumë besimin imanin këtyre besimtarëve të vërtetë dhe të qëndrueshëm dhe stabil. Dhe ju ka thanë dhe kanë thanë, cila ka qenë pra përgjigja e tyre, Wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Neve na mjafton që kemi Allahun, Ai është mbrojtësi më i mirë. Siç tha Ibrahimi alejhi selam, Halilullah, i dashturi i Allahut, kur ishte duke u gjujtur në zjarrin që ngreu paria e Nemrudit dhe vetë Nemrudi. Çfarë tha ai? I erdh melajkja, i tha, O Ibrahim, do të shpëtoj. I erdhën shumë raste për shpëtim, por tha, jo, tha. Çfarë tha ai? Wa qalu, edhe ai tha po ashtu, si këta besimtarët e Uhudit, tha, Wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Mjafton Allahu, mjafton Allahu, mjafton Allahu, mjafton Allahu. I lartë është Allahu, i madh është Allahu, Zoti, Krijuesi, i plotfuqishmi, i gjithëdijshmi, i cili krijoi çdo gjë në formën më të bukur. Dhe me këtë ajet kuranor po e themi edhe ne bashkërisht bashkë me ju, unë vëllai juaj, Imam Arbër Berisha dhe gjithë ju që po na dëgjoni, a nuk ju mjafton juve Allahu, Zoti juaj, krijuesi i çdo gjëje? Prandaj adhuroni Allahun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, na mjafton Allahu. Sa i fortë, sa i lartë, sa i gjithëdijshëm është ai, i lartë është ai. I pari që s'ka fillim dhe i fundit që s'ka mbarim. Andaj, falënderojmë Allahun që na mundësoi komentimin e ajeteve 158 deri në 173 të surës Ali Imran. Allahu i favorizon besimtarët, ngase vetë në mesin e tyre dërgoi pejgamber, të cilët ia nin virtytet e larta të moralit që i posedonte, pra dhe i ngrit lart ata besimtarë dhe neve si besimtarë inshallah do të jemi lart me moral të lartë siç ishte edhe vetë Muhamedi alejhi salatu ves selam dhe të ndjekim udhën e drejtë. Lusim Allahun që të na falë neve, familjet tona, njerëzit që na rrethojnë, që njerëzit që i njohim dhe nuk i njohim. O Zot, zbrit mëshirë rahmet mbi këta musliman. Ja Allah, fali këta musliman. O Allah, drejt drejtoj këta musliman, udhëzoj këta musliman, shtoja udhëzimin dhe na bë prej robëve të dijshëm, sinqert, drejt, na bashko në xhenetet e bukura me besimtarët, me pejgamberët, me shuhedat, me sidikint dhe na fal neve, na i fal mëkatet tona të cilat janë të shumta, na jep mirësitë e tua të cilat janë të panumërta. Të kërkoj falje edhe prej teje o i madhërishëm. Subhanek Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilahe illa ant wastaghfiruka wa atubu ilaik. Edhe një herë unë me ju vëllai juaj Imam Arbër Berisha. Ligjëratat tona i keni kudo në internet. Esselamu Alejkum.